Përshëndetje të nderuar miq, mirë se keni ardhur në kanalin tonë në YouTube. Mos harroni nëse ju pëlqen kjo video, një like e kanalin tonë subscribe ju lutem. Sot do të flasim për yjet. Miliona yjeve zullues ndriçojnë qiellin natën. Këto yje ngjajnë si ballona gjigante flakëruese duke ndriçuar gjatë udhëtimit të tyre në hapësirë. Pjesa më e madhe e yjeve janë shumë larg nga toka dhe ne i shikojmë realisht dritën e tyre shumë vite më vonë. E thënë ndryshe, kur ju shikoni shëndritjen në një ylli, ju në të vërtet, po shikoni gjurmë që a i kalon prapa, vite më parë. Yjet ndryshojnë masi, temperaturë dhe ngjyrë. Ata mund të jenë të kuq, blu, të verdhë, portokalli ose në ngjyrë të bardhë. Dielli është një yll i verdhë për shembull. Disa yje janë aq të mdhenjë sa mund quhen yje supergjigant. Përkundrazi, yjet gjuxha janë 1000 herë më të vegjël se dielli. Yjet lindin nga nebulat që janë re me përzierje gozrash dhe pluhurit të galaktikave. Kur forca e rëndesës shtyn gozra në re, reja fillon të rrotullohet. Sa më shumë gaz të kenë thithur rreth, aq më shumë atome do ndeshen me njëri tjetrin dhe kështu do çlirohet një nxehtësi. Për këtë shkak, rreth bëhen gjithçka e më të nxehta, gjersa fillojnë e përflaken. Kjo përflakje e rreve është shenja e nisjes së procesit të krijimit të një ylli, proces që vazhdon gjë në çastin e formimit të tij të plot. Jetgjatësia e yjeve varet nga masia e tyre. Yjet më të vegjël, për shembull, jetojnë miliarda vite, ndërsa yjet gjigant jetojnë më pak. Kur ata plakën, vdesin në një shpërthim të madh, dritë flakëruese që quhen supernova. Forca dhënshme supernovës krijon zonën e vrimës së zezë në hapësirë me një nivel shumë të lartë graviteti. Vrimat e zeza janë aq të fuqishme në tërheqjen e tyre, sa që mund të glaborojnë çdo gjë që u afrohet atyre. Konstelacionet janë grupe yjesh që formojnë figura të ndryshme në qiell. Njihen kështu 88 konstelacione deri më tani. Në kohët e lashta, motivet e figurave që krijonin yjet emroheshin sipas objekteve, kofshëve ose njerëzve të ngjashëm. Konstelacioni Orion kishte marrë emrin e gjahtarit grek Orion, sepse konstelacioni formonte figurën e një gjahtari me një shpatë të lidhur në brezin e tij. Një konstelacion është një grup yjesh që formojnë një figurë të veçantë në qiell. Mbi pozën e figurës që krijojnë konstelacionet, dallohen nga njëri tjetri në shumësin e të gjithë konstelacioneve. Konstelacioni Orion është i njohur edhe si gjahtari. Konstelacioni Orion është nga më të njohurit mes konstelacionesh. Ai formohet nga 7 yje kryesore, ndër të cilët Rigeli është më vezulluesi. Quhet edhe gjahtari sepse forma e tij në qiell ngjan një gjahtari me një hark dhe një shigjet. Via e përfytyruar që bashkon tre yjet në mesin e tij krijon brezin e gjahtarit. Në vende të ndryshme, ky konstelacion njihet me emra të ndryshëm. Në disa popoj, për shkak të tre yjeve të mesit, quhet trembretërit. Arusha e Madhe. Është vështirë që dikush të mos ketë dëgjuar për Arushën e Madhe. Grupi më spikatës yjeve brenda Arushës së Madhe njihet si konstelacioni i Arushës së Madhe. Asterizmi i këtij konstelacioni është nga më të veçantë në qiell. Edhe pse mendohet se tërësia e formës së konstelacionit nuk është edhe aq goditse, figura e përfytyruar e Arushës së Madhe e bën të famshëm këtë konstelacion dhe lehtësisht të njohur në çdo skaj të globit. Konstelacioni i Arushës së Madhe sundon në tërësinë e hemisferës veriore, pothuajse në çdo stin të vitit, e veçanërisht në muajt e parë të pranverës. Ylli Alfa, Arusha e Madhe, është 25 herë më i madhë se Dielli. Arusha e Vogël. Arusha e Vogël bësë shumë të njëtë si konstelacioni që përmban yllin polar. Ylli Polit, ose thjesht Polari, është i famshëm sepse është i vendosën në qiell në të njëjtën gradë me polin verjor. Kjo vendosje e bën të lehtë dhe të mundshme për çdo kënd të përcaktoj polin verjor të universit. Ylli Polar është gjithashtu ylli më vezullues në konstelacion. Kaq për sot të dëruar miq, ishin këto të gjitha materialet sa i përket yjeve, gjithsesi masisë së formës, jetës së yjeve, supernovave dhe vrimave të zeza, konstelacioneve dhe kështu me radhë. Në videon tjetër do të flasim për ciklin jetësor të yjeve. Do të flasim për lindjen e një ylli, supernovat ose për superyjet dhe për vrimat e zeza më gjerësisht, dhe po ashtu edhe për yjet e ndryshueshëm. Na ndiqni në kanalin ton
të cilin juftojmë të bëni edhe subscribe. Ndërka që normal, nëse ju ka pëlqyer videoja, një like. I faleminderit.